Комисионът Чендрови Рецензия да маркура на Брата Миратори Кристен Пропонентар от Партиз Демократике ме кандидата пър Сведет и Низаде Тестфрейли. Пиесе листъс, пиесе екипите от Партиз Демократике, на Деж, Ени, Едео. Син Дигени, че Ени пиесе листъс, че Зот Паша и Шуан Лиса, като се е Чеверса Арчо. Natyrisht ndjehem i vlerësuar sepse të bësh pjesë në një listë, një partie shumë të madhe ku është kjo është një parti që i përket familjes time ku unë aderoj. Familja ime është një familje përsekutuar dhe natyrisht kjo është partia që mund përket. Lista fituese e çdo liste Dume Çaçit është një listë fituese. Për mendimin tim është një listë që ka kualitete shumë të larta dhe sidomos lista Lezhës është për mendimin tim lista më e pikasur ose e spikatur në Dume Qarqe të Shqipërisë. Zotë Pikaqaj, cili është objektivi i Partisë Demokratike për qarkun e Lezhës? Sa mandate synoni që të merrni? Piksonimi i Partisë Demokratike është që në qarkun e Lezhës të vullosët fitoria e Partisë Demokratike dhe të jetë vendimtar për çurjen e Lulzim Bashës në karrikën e kryeministrit. Dhe mendoj që do të jemi jemi një qark dhe do t'jemi një qark që duke përfshirë dhe Mirdin dhe Kurbinin dhe Lezhën që do të ketë surprizë të madhe në shkallë rubriket. Zoti Kaçaj, ju kemi qenë kryetar bashkije në Shënqin dhe kemi qenë me një logo partije që për hyrtës së vërtetës nuk ka një peshë madhe elektorale. Pra, kjo do të thotë që ju keni pasur një rol të rëndësishëm vetë si figurë, si personalitet që keni marrë këto rezultate. Ndërkohë në listën e PD-s jemi i dyti në rënditje. Synoni ju Zoti Kaçaj që të thyreni herësin dhe të uleni në karrikën e parlamentit si deputet? Vetë nga karakteri im, duke ardhë nga fusha e sportit, karakterisht një sportistit nuk e panon të qëndroj në stolin rezervave, sepse po të shikosh në aspektin e parë, do të thotë që vendi 8 është e pamundur të shkojë në parlament. Unë kam pranuar vendin e 8 me kënaqësi të madhe dhe jam i nderuar që jam në listën e Partisë Demokratike, për të vetëm fakt sepse siç e thash, ekipi Lezhës është një ekip dinitoz dhe një ekip i jashtëzakonshëm i Partisë Demokratike në përfaqësimin e 25 prillit. Por ajo që unë duhet të theksoj është që lezhianët dinë të dallojnë, dinë ta bëjnë dallimin, dinë ta bëjnë vlerësimin dhe nëse lezhianët mendojnë që kush i përfaqëson më mirë në parlamentin shqiptar për ta ngritur zërin për problematikat që kanë Lezhët, që janë të shumta. Dhe janë të shumta dhe të kahershme. Mendoj që lezhianët dinë të vlerësojnë dhe të çojnë më të mirë në parlamentin shqiptar atë që meriton. Dhe mendoj edhe këtë radhë nuk do të gabojnë. Zoti Kaçaj, ju në dini nga bota e sportit, ju sa para përmendët, edhe konkretisht keni qenë mesfushor i shuar. Pra, mesfushorët janë organizatorë kryesisht në ndaj informacione se kam në për sportit. Ato instiktet e sportit, po të përdojnë dhe në politik, i keni dhe në politik për organizimin? Po, i kam edhe pikisht kjo është arma ime kryesore që duke qenë duke nga fusha sportit, çdo derë lezhianëve, çdo port dhe çdo tërkitje që është bërë nga ana ime, është e hapur, është me një dashamirësi shumë madhe dhe kemi bërë një organizim të jashtëzakonshëm, vazhdon puna dhe mendoj që frutit do të duken dhe do t'i korrim me datën 25 në darkë, ku do të jetë një fitore e thellë dhe shkatërrimtare për partinë kundërshtare që është një parti bolshevike që e ka shkatërruar Shqipërinë. Me aktivitet në turizmin, që e dim. Ndërkohë, dim nga një ditë që turizmin ka qenë i dërmuar, këtë edhe për shkak të pandemisë. Nëse ju do të ulini në karrikën e parlamentit, cili është vizioni juaj për këtë shoqëri, për këtë qarë? Turizmi është një industri që gjithë bota i jep një rëndësi të veçantë, gjithë bota zhvilluar për kujdeset, sepse është një industri që është shumë fitipruese. Për hirë së vërtetës në Shqipëri, nuk e kemi këtë koncept, nuk e kemi dhënë rëndësi kësaj fushe, dhe më mendoj që duke pas parasysh që Shëngjinin për 4 vitet me rallë, që unë kam menaxhuar dhe kam drejtuar, kam arritur të vendosë në Tryezën e barabartë me Vlorën, me Sarandën dhe me Durrësin,
mendoj që zëri im do të jetë shumë i rëndësishëm për ta ngritur dhe për të cilë investime për ta zhvilluar më tej Shëngjinin dhe krejtësisht Veriun, sepse është lënë më pas dorë nga qeveria dhe nga kryeministri aktual, është bërë një përsekutim mund ta quaj kryesisht i Shëngjinit dhe i Lezhës. Për 8 vite më radh investimet këtu janë pothuajse zero. Dhe siç e thatë dhe ju, Shëngjini ka nevojë për investim se është një zonë turistike dhe duhet zhvillohet. Për të qëndruar tek aspekti ekonomik i qartë, cilat janë pikat e forta të programit të Partisë Demokratike ku ju aderoni dhe jeni kandidat që ju mendoni mund të implementoni në nëse mirë në qartën e Lezhës, duke pasur parasysh edhe karakteristikat pra me aktivitet turistik. Po, programi i Partisë Demokratike në shkallë publike dihet tani më, është prezantuar nga kryetari dhe kryeministri Hashim Basha, ndërsa ne kemi një mini program të veçantë për çdo qark, për duke specifikuar problematikat që ka çdo qark dhe kthehemi ke qarku i Lezhës. Problematikat e qarku i Lezhës janë kryesisht që është një gangren 30 vjeçarësh përmbytja, është një përmbytje që fillon që nga Torovica deri në Bregun e Matit. Pra problemi numër 1 i Lezhës është përmbytja, është papunësia, janë zhvillimi i turizmit agrobujësor, që Lezhë i ka gjitha potencial dhe i ka gjitha mundësit, është zhvillimi, si stash, i turizmit malor, sepse Lezhë ka dhe resurset tjerë zakonëshme malore, dhe naturisht Lezhë ka bregdetin, do të është sionë dhe mendje, që nga ndarja me Velipojën, ndere në breg të matit, Lezhë ka 26 km, sa për informacion, vi bregdetar të shfrytzuar, kemi 2500 hektar lagun, që do të thotë, kjo ndërthurë lagunës me bregdetin, është një bukuri dhe një resurs që ka dhënë Zoti dhe mendoj që këto duhet të shfrytëzojmë, edhe laguna duhet të shfrytëzohet, është një nga pikat që ka Partia Demokratike për ta zhvilluar këtë, pra zhvillimin e turizmit edhe pranë lagunës, edhe pse jo edhe mes lagunës dhe detit ku siç e ka bërë Kroacia që ka një organizim një zhvillim të shkëlqyer, ne kemi potenciale më të favorshme se sa Kroacia dhe mendoj që këto janë disa pika që janë për çdo njësi vendore në qarkun e Lezhës kemi bërë një mini program ekstra shtesë të Partisë Demokratike për të evidentuar gjitha problemet që mendoj që Partia Demokratike dhe kryeministri Basha do t'i zgjidh në mandatin e tij të parë. Zoti Kaçaj, vetëm dje në një intervist për News 24, ambasadori i OCB-s tha që situata politike është e tensionuar në prag të zgjedhjeve. A ndihet ky tension në qarkun e Lezhës, si është? Unë mendoj që orvatit e funit, gërhamat e funit të rilindjes që është vdekur të shimë, ka pushuar scenit, do të përpiqet që të me falangat e ti të bëjnë përpiqet e funit si për shqit blejë, si për në një kërstim sporadik që mund të ndollë. Në Lezhë dhe tani nuk ka pasur rastet e tila, jemi transparent dhe jemi të sinqert, por jemi gjithë bashkuar vigilendë, i me gjithë bashkuar për të mbrojtur votën tonë pa i hyrën hakas një palet, djersën tonë, mundin tonë dhe për t'i bindur njerëzit që ndryshimi është i domosdoshëm. Pa dash të hy analizës... Pa dash të hy analizës të matjeve ose të mbrazpeshave personaleve të individve, du t'i referohëm një thënjës që tha kryeministri para dy ditëve, pikërisht në Shëngjin, pa pikë turpit, tha që deputetët e Lezhës ta vinë për kafe në Lezhë. Jo, nuk është e vërtet, ne jemi Lezhjan, gjithë deputetët e Lezhë janë Lezhjan, duke pa dashë të thënë emra, duke përfshirë dhe mua naturisht, unë jam djali Lezhës, jam djali Beslidhës, jam rritur dhe jam me karrit Beslidhë e Lezhës, e kam profesuar Lezhën në ekipin kombëtar me dinjitet shumë të lartë, e kam profesuar në rajonin ndërkombëtare, kam dhënë prova në menaxhimin e Shëngjinit për 4 vite, po ashtu janë gjithë kandidatët, po ti marrësh një nga një, kanë nivel shumë të lartë, formimi i tyre, arsimor, kulturor, njerëzor dhe politik. Kështu që ekipi ynë është shumë i përgatitur për të qenë me datën 26 i gatshëm për të drejtuar të gjitha punët dhe problematikat që ka qarku i Lezhës dhe gjithë Shqipëria.